dëgjimore me prokurorin e përgjithshëm për të shkuar live tani me ambasadën suedeze, e cila ka një komunikim për të bërë për publikun. So, let me give you the reasons why. After 50 years of Swedish neutrality, a decision was taken yesterday by the Swedish government. Sweden has decided to hand in the application for a NATO membership. Ju sqaroj arsyen pse. Pas 50 vitesh asnjë anësie, dje u mor një vendim nga qeveria suedeze. Suedia ka vendosur që të dorëzojë aplikimin e saj për anëtarësim në NATO. The decision comes after a long and very inclusive process in the Swedish Parliament, together with all the parties in the Parliament. And the decision is supported by the large majority of the Swedish Parliament. And as you might know, we have also coordinated closely with Finland throughout this whole process. Ky vendim vjen pas një procesi të gjatë dhe përfshirës në Parlamentin e Suedisë me të tërë partitë parlamentare të përfshira. Vendimi mbështetet nga një shumicë dërmuese në Parlamentin e Suedisë. Siç edhe mund ta dini, ne kemi koordinuar ngushtësisht me Finlandën përgjatë gjithë këtij procesi. So let me give you some more words on the background, the question why. Well, as you know, of course, the worsening of the security environment in Europe has raised the question for us, how can Sweden best guarantee our own national security, and how can Sweden help other countries? Dhe t'ju sqaroj disa arsye pse kemi ardhur në këtë vendim. Disa arsye që kanë të bëjnë me prapavijën e këtij vendimi. Bjerrja e mjedisit të sigurisë në Evropë ka ngritur pyetjen. Si do mundet Suedia që të garantojë më mirë sigurinë e vendit të saj, gjithashtu si do mundet Suedia të garantojë sigurinë e vendeve të tjera? So, the Swedish government initiated a report to review and analyze the security environment and how this will affect Sweden. The report was presented this Friday the 13th of May, and the analysis of the report regarding the worsening of the security situation after Russia's invasion of Ukraine on 24 of February this year is supported by all political parties in the Swedish Parliament. Rrjedhimisht, qeveria e Suedisë në Parlamentin e Suedisë krijoi një grup pune. Qëllimi i këtij grupi pune ishte rishikimi dhe analizimi i mjedisit të sigurisë dhe mënyrës se si ajo ndikon në Suedi. Ato prezantuan një raport të premten në datë 13 maj. Analiza e këtij raporti në lidhje me bjerrjen e mjedisit të sigurisë pas pushtimit nga Rusia të Ukrainës në 24 shkurt 2022, mbështeten nga të gjitha partitë politike në Parlamentin e Suedisë. And the conclusion for us was that a membership in NATO will prevent a conflict in Northern Europe, and the preventive effect is supported by a large majority in the Swedish Parliament, but also among ordinary citizens in Sweden. It is actually 48% of the Swedish population that today support a Swedish membership in NATO. Konkluzioni i këtij raporti tregoi se antarësimi i Suedisë në NATO do të kishte një rol parandalues në konfliktet në Evropën veriore. Dhe ky efekt parandalues mbështetet nga shumica dërmuese në Parlamentin e Suedisë. Gjithashtu, edhe nga publiku ka një mbështetje të gjerë. Mbështetja nga publiku llogaritet në 48% të popullsisë së Suedisë, e cila pra mbështet antarësinë e Suedisë në NATO.
It has also become clear for us that the previous security agreement that Sweden have with other countries is not enough. It does not cover the need that we have in this new security environment. So the Swedish government has assessed the new situation and the new security climate, and the best way for Sweden to ensure national security is to apply for NATO membership. Është bërë gjithashtu e qartë se organizimi i mëparshëm i sigurisë të Suedisë nuk mbulon garancitë e sigurisë të Suedisë me nevojat përkatëse në këtë mjedis të ri të sigurisë. Qeveria e Suedisë ka bërë një vlerësim që në klimën e tanishme të sigurisë, mënyra më e mirë për Suedin që të garantojë sigurinë kombëtare është të aplikojë për anëtarësim në NATO. So, how can Sweden contribute? Well, Sweden has already made the decision to increase our defense spending to 2% of our GDP. Sweden will also contribute with high technological competence and equipment. Sweden has unique knowledge in difficult alpine terrain and underwater, for example, the Baltic Sea. Sweden will be a reliable, credible and supportive member of NATO. Tani, si do të realizohet? Suedia tashmë ka marrë vendimin për të rritur shpenzimet në fushën e mbrojtjes, duke kapur pragun e 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Suedia gjithashtu do të kontribuojë me kompetencën tepër të lartë teknologjike që ka, si dhe me pajisje, me njohurinë unike në terrene të vështira si ato alpine dhe nën ujë, për shembull në detin Baltik. Ne do të jemi një antar i besueshëm në të cilën vendet e tjera mund të mbështeten dhe të ndihmojnë. And you can imagine that the decision to apply for membership in NATO is the biggest security policy change for Sweden since actually 1949, when Sweden defined a policy of neutrality. And now we will join hands, and have done for a long time, with Finland, and we will go through the whole process to become a NATO member together with our neighboring country, Finland. Siç mund ta përfituroni, ky ndryshim në politikën tonë të jashtme në fushën e sigurisë është më i madh që nga përcaktimi i politikës sonë të asnjëansisë në 1949. Së bashku me fqinjen tonë, Finlandën, ne do ecim krah për krah në anëtarësimin në NATO. So, what happens now? My final words. Well, now our ambassador to NATO in Brussels will hand in the application from us in the coming days. We are actually waiting for Finland, and we will hand it in together. It will be today or tomorrow. And then the process will begin with the Swedish and Finnish applications, and they must be ratified by all NATO members, including Albania. Tani, si do të ecë procesi? Ambasadori i Suedisë në NATO në Bruksel do të dorëzojë aplikimin në ditët në vijim. Ne po presim të koordinohemi me fqinjen tonë, Finlandën, që aplikimi të bëhet një herësh. Procesi pastaj do të fillojë për brenda NATO-s, ndërkohë që Suedia dhe Finlanda me aplikimin e tyre duhet të presin për ratifikimin nga strukturat e NATO-s, nga vendet anëtare të saj, përfshi edhe Shqipërinë. Yesterday, I met with Prime Minister Rama, and I was also in contact with Minister of Foreign Affairs, Olta Jachka, and once again both ensured of Albania's support for Sweden in this process, and for that, of course, we are very grateful. So thank you for that. And lastly, I just want to tell you that this is a historic day for Sweden, also for NATO, and it is important to ensure that we will be a reliable, credible and very supportive member of NATO. Gjithashtu, dje, unë jam takuar me kryeministrin, zoti Rama, dhe gjithashtu kam qenë në kontakt me ministrin e punëve të jashtme dhe për çështjet e Evropës, zonën Olta Jachka.
Edhe njëherë, të dy më kanë garantuar për mbështetjen e Shqipërisë ndaj Suedisë në këtë proces. Për këtë ju jemi mirënjohës. Së fundmi, doja të shtoja se kjo është një ditë historike, jo vetëm për Suedin, por edhe për NATO-n. Është e rëndësishme që të garantojmë që ne do të jemi një vend i besueshëm, në të cilën mund të mbështeten dhe në të cilën mund të ndihmojnë vendet e tjera të NATO-s. Thank you so much. I am really happy to take any questions, please. Shumë faleminderit, jam e hapur për të marrë pyetjet e juaja. Ju lutem. Do you think that this move by Sweden, since it's been a neutral country for so long, could that trigger an attack or a harsh reaction from Russia? Thank you for that question. That is, of course, something that we have been thinking about as well. And firstly, I would like to say if anything of that kind would happen, Sweden is prepared. Faleminderit për pyetjen, edhe ne kemi mbluar këtë çështje. Doja të thoja që pikë së pari, ne nëse diçka e tillë ndodh, Suedia është e përgatitur. But what we think about and prepare for is more cyber attacks or disinformation attacks, things that could destabilize Sweden, for example. Megjithatë, ajo që presim më tepër në çështjen e sulmeve, janë më tepër sulme të aspektit kibernetik ose të dezinformacionit, me qëllim për destabilizimin e Suedisë. Please. Another question, if I may. Super. Albania is in the list of the countries that is not in the EU, whereas Sweden is applying for NATO membership. Would you consider this mutual help that it might be between Albania and Sweden? We're helping you. We're giving you a hand to join NATO. Would you lend us a helping hand to join EU? Thank you. Good question. We are actually helping Albania a lot, and it is true. Sweden is a member of EU. We want to become member of NATO, and vice versa. But Sweden has for 20 years helped Albania to become a member of EU. We work for this in Brussels, in the European Union, and we also assist with funding. Every year, actually, Sweden is allocating 15 million euros to help all parts of Albanian society to prepare for European Union negotiations. So I think that our help is important and substantial, and we will continue with this. Faleminderit, shumë pyetje me vend, po është e vërtet, Suedia po aplikon për anëtarësinë në NATO, ndërkohë që Shqipëria ka aspiratet për të bashkuar me Bashkimin Evropian. Fatikisht, Suedia prej më shumë se 20 vjetësh po e ndihmon Shqipërinë në procesin e anëtarësimit të saj, po e ndihmojmë në Bruksel, po e ndihmojmë në organet e Bashkimit Evropian dhe gjithashtu po e ndihmojmë me fonde. Ju bëjmë dije që çdo vit në Shqipëri nga qeveria e Suedisë alokohen 15 milion euro për të ndihmuar Shqipërinë në procesin e saj të negociatave. Kjo është një ndihmë substanciale dhe në të mirë të gjithë shoqërisë shqiptare. In regards to other countries, does Sweden have a defined number on how many of the countries support the NATO membership of Sweden? Well, our assessment was, and we have of course traveled around to get the confirmation of support from as many countries as possible, and we have gained support. But all of us have been reading the media, and Turkey has been a bit critical today and yesterday, saying no. And we have, of course, a lot of diplomats and our Prime Minister. Do të bëjmë tani një shkëputje publicitare.